Unë nuk besoj se do ketë ndonjë feeling me ata të dy. Nuk e di pse, po Unë do nuk doja të kishte se do shpëtonte Lorena i malit dhe do shpëtonte edhe veten e vet sa kohë me një romancë aty brenda se. Lorena Nuk janë asnjë. Ore, po Loren sikur ka thonë që e kam zemrën e zënë me jashtë, o Dasara. Si si? Ajo e ka thonë që kam dike jashtë. Ah, po thon njerëzit, ma ja, unë e di që ka Chat GPT-a thotë që është ndarë. Unë mendoj që ato të dy më tepër do të jenë Loren, për shembull, e do më tepër si një krah, si një shok, një gjë që ja muhabeti më mirë, po kur vjen puna tek Miri, ajo i tërheq vëmendjen, përmbau i thot. S'ke pse i thot, përmbau. Dëgjoj deri në fund e përmbau. Do më thënë, ajo pavarësisht Ore, kam sot kush del si përfundim, se s'po e marrin vesh. Okej, t'ja sqaroj që gjithë publiku tun këtë se po thon gjithë ja ka jashtë, ka jashtë. Okej. Nëse ajo ka zemrën e zënë me një histori dashurie që mund të ketë përfunduar etj etj, është histori tjetër se e kam pasur për këngën magjike në intervistë Loren pak para se të futej në Big Brother. Por është single, për këtë jeni sigurt. Nëse ajo ndjehet akoma e dashuruar me dikë që për 1 miliard arsye janë bashk, është punë tjetër dhe ka thënë që kam zemrën e zënë. Por në lidhje Lorea nuk është. Të e di nga Aktualisht edhe unë kështu e di që nuk është në një nga lidhje. intervista e fundit që më ka dhënë mua dhe s'ka kaluar shumë kohë, e kupton, pak para se të futi në nëntor kur ishte kënga magjike domethënë.